kish rezultati i produkteve Eurochem. Me Entekun mua m'jam bërë mollët shikmë të mëllaja. Nuk lëndet e toksike. Kjo tretë 100%. Kjo është pleu më i mirë. Ky plek ka arritë të japë rendimentin që ne kemi kërkuar. Si vjet e shoh që ka një rezultat më të mirë. Të gjithë ata fermerë që e kanë provuar gjithë vitin e parë nuk kanë hequr dorë, marrin vit për vit. Këta fermerë kanë gjetur çelësin e suksesit, që janë ushqyesit inteligjent. Do të njihemi me tre produkte: Entek, Nitrofoskën dhe Ureutek, revolucionin e bujqësisë në botën e zhvilluar. Popullsia e botës rritet në mënyrë të frikshme. Ndërsa sipërfaqja e tokës mbetet po ajo. Fermerëve ju duhet që të menaxhojnë si duhet tokën, ajrin dhe ujin. Dhe këtu hyn në loj shkenca, e cila çdo herë bën kërkime intensive për krijimin e formulave dhe të kombinimeve tek plerat kimik që ushqejn tokën. Bota akademike, kohët e fundit, ka shpikur një formulë shumë interesante që e ka quajtur formula e plerave inteligjente. Shpikja u arrit pas 140 testimeve. Testimet u bën në mbar globin për 10 lloje frutash dhe perimesh. Në vende me klim të ndryshme. Në sipërfaqe toke të hapura dhe sera. Dhe në fund të gjithë kësaj pune kërkimore, u arrit të krijoj formula e përshtatshme për të zhvilluar bimën pa dëme në natyrë. Me që kjo formul u shqen bimën si duhet, për aq sa jo ka nevojë, dhe kohën kur ka nevojë, pa dëmtuar tokën dhe ajrin, natyrshëm mori dhe emrin, pleu inteligjent. Po pse lindi nevoja e krijimit të këtij pleu inteligjent? Përgjigja është e thjeshtë. Konsumatorit të mos i mungojnë frutat dhe perimet cilësore, dhe nga ana tjetër, t'i japin fermerit garanci për një prodhim të bollshëm. Testimet e njëpasnjëshme treguan se përdorimi i plerave inteligjent jep gati 10% më shumë prodhim krahasuar me plerat e zakonshëm. Këto plera nuk lënë mbetje në tokë dhe as tek fruti apo perimja. Ushqyesit Eurochem, Entek, Nitrofoska dhe Ureutek sot janë kryefjala e bujqësisë intensive në vendet e Evropës perëndimore. Dy vitet e fundit po përdoren edhe në Shqipëri. Cila është risia e tyre? Sa ndikojnë ato në ruajtjen e cilësisë së tokës, së ajrit dhe ujit, dhe sa e ndihmojnë fermerit që të shtojë sasinë e prodhimit për të njëjtën tokë? Këto pyetje do të marrin përgjigje fal një udhëtimi që ne do të bëjmë në disa zona të Shqipërisë ku ato po përdoren. Udhëtimin do ta nisim me Divjakën. Asnjë pëllëm tokë nuk gjen të pambjell këtu. Janë afro 2000 hektarë sipërfaqe që i ngjan një qilimi madhështor. Në mes të fushave gjejmë një fermer të ri në mosh, Giulio Gjekën, por të suksesshëm. Giulio ka 2 vite rresht që përdor ushqyesit inteligjent dhe prodhimi duket mjaft i mirë.
ai ka në pronësi 40 hektar tokë të mbjell kryesisht me karotë. Karota është shumë e mirë, në kushtet e vështira që ka qenë ky vit, prapë ky plek ka arritë të japi rendimentin që ne kemi kërkuar. Në qoftë se ne me plehrat që kemi pas përdor, më parë arrinim 30, 40 apo 50 kuintal për dy nym, sot arrin marrin dhe 70, sepse këto janë plehra me veti ushqyese shumë të larta dhe ne arrim të marrim rendimentin maksimal të një kulture. Këto na ofrojnë të gjithë mundësinë e plotësimit të kushteve të bimës. Fermerët do më thënë të ndërgjegjësohen edhe të marrin atë që kërkojnë, atë që meritojnë. Sepse ndonjëherë gënjehen nga plehrat e tjera, nga çmimet më të ulta që kanë edhe nuk marrin prodhimin që duan. Largohemi nga tokat e mbylla me karrota për të shkuar drejt një sere. Kjo serë është bërë model për cilësinë e prodhimit. Siç duket e vet, specet ishin shumë i mirë, po duke përdorur plehrat në tekrun, ndrofosin diku rreth 20-30% shumë herë më mirë nga plehrat e tjera. Si vjet e shoh që ka një rezultat më të mirë. Ne kemi përdorur edhe të lakra, të karrota, në çdo lloj fazash, në tek nitrofos këto dhe na është duku shumë mirë një për një. Krasime të tjera. Nuk të vret, për shkak që ka çmimet pak a gjë aty janë një lloj. Janë çik të larta, por është prodhimi më i mirë të, kom thonë, prodhimin. Se ja vlen pleu, është pleu i dur për bimën. Ekskluzivitetin për Shqipërinë të këtyre plerave inteligjent, Entek, Nitrofosk dhe Ureutek e ka prej disa vitesh kompania shqiptare Agroblend. Kjo kompani, e cila është nga të parat në Shqipëri që i është gjendur fermerit me produkte ushqyese të bimës, ka bërë kontratë me Eurochem. Këto plera gjende në Vorë dhe në Kavaj, ku ndodhen dhe magazina qëndrore. Agroblend është krijuar që në vitin 1993. Kjo kompani është nga më të mëdhat në Shqipëri dhe ofron mbi 300 lloje produktesh që kanë lidhje me bujqësinë. Slogani Agroblend është gjithçka për fermerin dhe gjithmonë pranë fermerit. Vizioni dhe strategjia jon është futja e teknologjisë së fundit europiane edhe në Shqipëri. Dhe jemi ne që kemi futur çdo gjë, që nga fidanet, që nga pesticidet, që nga fana, që nga plerat, dhe është detyra jon si kompani më e madhe në treg që teknologjinë e fundit ta hedhin treg. Plerat inteligjent Eurochem kanë formula të ndryshme për çdo lloj kulture bujqësore. Ato përdoren në ullinj, agrume, vreshta, patate, misër, moll dhe fruta të ndryshme. Natyrisht edhe perime. Secila prej tyre është e specifikuar sipas një formule për llojin e bimës. Edhe mollën e kanë bërë të mirë. Po edhe prodhoj për vit, që kur ka filluar me këte. Me në tekun, mua më janë bërë mollët qikë më të mëllaja, në qikë më të mira, pe plerave që meri më përpara ja shtetit. Unë e në tek, pe në tekut, për edhe time nuk e gjdoorë, sa të ke mundësi të punoj. Bile edhe pa ardi në nga fëmi, se kam jashtë, të duhe me në tek të marin. Këtu jemi në mollas të Korçës. Plantacionet të tëra me mollë nuk kanë dështuar pavarësisht edhe motit jo të përshtatshëm. Dhe kjo, fal ushqyesve inteligjent. Ky është Musa Molla, një nga fermerët me sipërfaqen më të madhe të tokës të mbjell me mollë. Musaj ka qenë emigrant në Greqi,
edhe ati fillimisht është njohur me plerat inteligent. Ne më përpara i merrim plerat edhe nga Greqia, kishim idenë që janë më të mira dhe janë kështu. Mirë po, unë kur kam filluar me ente, kur nuk e ndrojme në agrobledi. Më përpara 250 kujtal, tash i marë 300. Pra ke një rritje? Ka një rritje, molla, dhe është më cilësore. Në strategjit tona gjithmonë shihet kush trendi i bujqësisë europiane dhe produkte cilësore që futen në tregjet më të zhvilluara europiane. Pra në tregjet Italisë, në tregjet Gjermanisë, në tregjet e Greqisë, në tregjet që cilën bujqësia e Hollandës dhe disa tregjet tjera në cilën bujqësia është bujqësi intensive. Dhe duke i paraprirë zhvillimin e bujqësisë, ne gjithmonë jemi shumë më përpara se konkurrentët tanë për të futur sa më mirë në treg pra produkte cilësore me efektivitet shumë të lartë dhe produkte të cilën ndihmojnë fermentin për rritjen e rendimentit që është çelësi i suksesit i çdo gjëje. Ikim nga fshati Mollas i Korçës për të shkuar në Pogradec. Çdo familje pogradecare ka vreshta me rrush. Madje ky qytet ka edhe një ditë që i kushtohet verës, pjesë për të cilën ata krenohen. Mes murisë së sipërfaqeve me vreshta, ne zgjodhëm kantinën Çeçi. Kemi bërë një kantinë, kemi dhe vreshta tona. Kantinës ja kemi vënë emrin kantina Çeçi. Ne kemi përdorur plera kimike në tekun, që mos lërë mbetje në dhe në vera, që të dali vera sa më cilësore. Kemi dalë shumë të kënaqur. Dapi e ndek që neve kemi edhur, ka elementet e dur për tokën që ka arritur rushi deri këtu në këtë ëmbëlsi, në këtë cilësi. Futja e madhe inteligjent, Entek, Nitrofoska, Ureu Tek, është një revolucion. Është një revolucion në bujqësi edhe është një punë e shkëlqyer për fermerët. Ne rekomandojmë fermerët përdorimin e tyre. Dhe vetë fermeri do të ndjejë që ndryshimi rrëjësor që ndodhë ndërmjet plerat e zakonqëm dhe këto plerat e inteligent, Entek, Nitrofoska dhe Ureutek. Këto plera janë patent e kompanis më të fuqishme në Europë, Eurochem Agro. Nuk jam plera të prodhuar në një kompani generike. Bujqësia shqiptare, duke përdorë këto produkte të kompanis Eurochem Agro, merë një përdorë një produkt të sigurt për shëndetin dhe për mjedisin. Eurochem është kompania më e madhe në botë e prodhimit të inputeve bujqësore. Ajo është e shtrirë në disa vende të botës, si Zvicër, Gjermani, Belgjik, Rusi, Itali dhe Greqi. Ne si kompani, duke zbatuar moton që kemi, logon që kemi, gjithmonë pranë fermerit dhe çdo gjë për fermerin, e kemi në strategjinë tonë të fusim gjithmonë produktet më cilësore që ekzistojnë në Europë. Ne thjesht duam të shkojmë në Europë, por në Europë shkohet me produktet më cilësore dhe më të sigurta. Po ku qëndron inteligjenca e këtyre plerave që sot janë fjala e fundit e shkencës në bujqësinë intensive? Veçantia kryesore është se tek një kokër janë të gjitha elementët që i duhen bimës. Edhe kjo kokër ushqyese, kur hidhet në tokë, nuk shkrihet apo të shpëlahet nga uji. Ato qëndrojnë në tokë, por një kohë të gjatë, deri në 10 javë. Bima rrjeqet, nuk futet në stres, pasi ushqimin e ka aty dhe ka mundësi ta marrë në mënyrë të njëtrajtshme. Madje, edhe kur nuk ka shira, këto plera ushqen bimën me azot. Elementët ushqyes që i duhen rrënjës janë aty. Nga ana tjetër, fermerit nuk i duhet ta hedhë 2 apo 3 herë ushqimin për bimën. Në këtë mënyrë, kursehet fuqia punëtore.
Përveç kësaj, është vërtetuar se rendimenti arrin gati 10 herë më i lartë në krahasim me plerat tradicional. Bujësia intensive do të shoqëroj nevojat tona për ushqim jo vetëm tani, por edhe në të ardhmen. Dhe kjo bujësi nuk bën pa përdorimin e plerave inteligjent. Atëherë në këto kushte, pyetja që na lind si konsumator është: sa ndikojnë këto plera inteligjent tek produkti, rrjedhimisht dhe tek shëndeti ynë? Kohët e fundit, shqetësimi të gjithëve ne është se sa të sigurta janë produktet që konsumojmë, sidomos frutat dhe perimet. Natyrisht të gjithë duam produkte organike apo bio, por është e pamundur që të sigurojë nevojat e popullatës me këto produkte. Bujësia intensive do të shoqërojë nevojat tona për ushqim jo vetëm tani, por edhe në të ardhmen. Dhe kjo bujësi nuk bën pa përdorimin e plerave inteligjent. Atëherë në këto kushte, pyetja që na lind si konsumator është: sa ndikojnë këto plera inteligjent tek produkti, rrjedhimisht dhe tek shëndeti ynë? Për të marrë përgjigje, do të shkojmë tek Universiteti Bujqësor i Tiranës, i vendosur në Kamës, për të takuar një profesor i cili ka studiuar me dekada këtë çështje. Universiteti Bujqësor vazhdimisht bën kërkime shkencore në drejtime të ndryshme. Por këtë herë kërkojmë të takojmë profesor Astrid Balliun, i cili është marrë vetëm me hortikulturën, ose thënë thjesht, me studimin e perimeve. Astrid Balliu është autori dy librave në këtë drejtim dhe bashkë autori botimeve të rëndësishme ndërkombëtare. Në Shqipëri, kohët e fundit flitet shumë për cilësinë e perimeve. Ky është perceptimi i shumë njerëzve që cilësia e perimeve sot nuk është identike me atë të viteve më përpara. Vetëm se njerëzit harrojnë një detaj të vogël. Sot konsumojmë domate çdo ditë, nga 1 janari deri në 31 dhjetor. Po nuk ishte kështu disa vite më përpara. Janë të dëmshme perimet që prodhohen jashtë sezonit? Si pasojë zhvillimeve të teknologjisë kultivimit, intensifikimit prodhimit e gjëra të tjera si kjo, mund kemi efekte të pjesme, parciale, mbi cilësinë e produktit. Por kjo nuk do të thotë që ato bëhen të rrezikshme për shëndetin e konsumatorit. Mendoj se produktet tona bujqësore, perimore në mënyrë të veçantë, me cilët jam më shumë i familiarizuar, janë të sigurta. Por në asnjë rast nuk do të thotë që produktet e bujqësisë konvencionale janë të pasigurta. Për aq kohë sa teknologjia zbatohet në mënyrë korrekte. Perime dhe fruta ne gjejmë në çdo stin. Dhe kjo jo fal natyrës, por plerave inteligjent që mundësojnë lulëzimin dhe pjekjen e tyre edhe kur s'ka diell. Por si ndodh kjo? Le ta shpjegojmë sa më thjesht. Kemi dëgjuar për dietologët, nutricienët,
që çdo ditë krijojnë formula për ushqimin që i nevojitet organizmit të njeriut. Toka dhe Bima kërkon të njëjtën gjë, ushqimin. Ushqimi për Bimën ka tre element kyç në përbërje. Azotin, që ndihmon në procesin e fotosintezës, fosforin, që ushqen rrënjën, dhe potasin, që ndihmon Bimën të thith më mirë ujë. Plerat Entek, Nitrofoska dhe Ureutek në një kokër të vetme e krijon në harmoni këtë proces. Plera inteligjenci. Po, është vërtet që ka një... Qëndron inteligjenca atyre? E, kam marrë emrin inteligjent për faktin se në përmjeti mekanizmit në një farë mënyre regulojnë nivelin e disponueshmërisë elementëve ushqyese për bimët. Dhe përpara gjithasht azotit. Plerat azotike janë plerat më të rëndësishëm, ata që përdoren më shumë. Dhe plerat inteligjente që ju përmendët, nëpërmjet mekanizmave të ndryshëm, bëjnë që ritmi i shpërbërjes ose disponueshmërisë azotit për bimët të jetë më gradual. Dhe këto plera nuk bëjnë asgjë tjetër veçse ritmet e transformimit të amoniakut në azot nitror i reduktojnë, i ngadalësojnë. Dhe në këtë kontekst pastaj i ofrojnë bimëve në porcione më të vogla, si më thënë porcione ditore që ato kanë nevojë dhe në total bëjnë që të kemi koeficient më të lartë të shfrytëzimit të azotit. Më shumë dobi për fermerin në rastin konkret sepse e gjithë ose pjesa më një pjesë më e madhe e azotit që ka hedhur në tokë nëpërmjet plerave kimike tërhiqet, thithet nga bimët. Dhe nga ana tjetër sigurisht më pak ndotje në mjedis. Në mënyrë të ngjashme për uren, sepse ka dhe plera me bazë ure që janë gjithashtu inteligjent, mekanizëm tjetër ngjashëm për këtë rast që redukton ritmet e transformimit të ures në formën e amoniakut. Sërish e njëjtë logjik, por nëpërmjet një mekanizmit të ndryshëm. 50 vitet e fundit, popullësia e botës është dyfishuar. Pas 25 vitesh, parashikohet që të jenë 9 miliard njerëz në planet. Fermerët duhet të jenë më produktiv se kur. Një dhënë interesante është se gjysma ushqimeve që kemi në tavolinë sot arrihet të prodhohen në përmjet plerave që i nevojiten tokës. Në 50 vitet e ardhshme, fermerve ju duhet të prodhojnë shumë më tepër ushqim se sa është prodhuar në 10.000 vjeçarin e fundit. Sfida është se kjo sasi ushqimi duhet të vijë në rritje me fermat ekzistuese. Popullësia e botës rritet. Toka është po e njëjta si sipërfaqe. Atëherë fermerve ju duhet të menaxhojnë më mirë tokën, ajrin dhe ujin. A duhet të besojmë tek risit që sjell shkenca për sa i përket plerave kimike apo këto bëhen për të pasur sa më shumë intensitet prodhimi në dëm të shëndetit? Si rregull identifikimi ose shfrytëzimi i inputeve të reja cilësore nuk ka të bëjë me ose nuk mund të çojë në rrezikimin apo uljen e standardeve të sigurisë ushqimore. Kjo mbetet prioritet në çdo rrethan. Prandaj ne mund të përdorim sisteme të ndryshme prodhimi. Ne mund të kultivojmë në mënyrë organike. Ne mund të kultivojmë në mënyrë konvencionale, pra nëpërmjet shfrytëzimit intensiv të plerave kimik, pesticideve etj. Mund të prodhojmë bile në sistemet kultivimit pa tokë, në substrat artificiale apo në tretësire ushqyese. Dhe të gjitha këto sisteme ekzistojnë njëkohësisht, paralelisht me njëra tjetër, shkëmbejnë informacion me njëra tjetër. Nuk mund të thuar se produktet që vijnë nga një sistem i caktuar prodhimi janë më cilësore ose më të sigurta se një sistem tjetër.
falësieljes në Shqipëri nga Agroblend, të plerave Entek, Nitrofoska dhe Ureutek, po përdoren nga veriu deri në jug. Në ullinj, vreshtari, plantacione me moll dhe shumë kultura të tjera. Janë fermerët e mëdhenj, ata të cilët po i përdorin këto plera inteligjent, pasi u ka lehtësuar mënyrën e ushqimit të bimës dhe u ka garantuar prodhimin. Përdorimi plerave inteligjent në rast në bujësisë intensive, se mos rast në serave, mund të sjellë avantazhe në disa raste, për shkak se shërohen gradualisht, mund të parandaloj gabime që mund vinë si pasojë dozave të larta të fermerit në periudat fillestare të rritjes së bimës, sidomos domates, të cilat do të bënin që rritja e tyre vegetative të ishte shumë e bujshme. Pra gabimin e fermerit e rregullon dhe vetë pleu inteligjent. Disi. Disi, nuk mund të flasim për gjëra magjike në kuptimin që çfarë do të bësh ti ai do ta rregulloj, por vetë fjalë për gjithashtu edhe që mund të korrigjoj rastet e overdozave ose mbi dozave në fillim të vegetacionit që mund të rezultoni në rritje shumë të bujshme fillestare të bimëve dhe që do të punonte hyrjen e bimëve në prodhim në kuptim do ishte në interes të prodhuesit fermerit. Shqipëria ka tokë dhe klim të mrekullueshme. Natyrisht edhe fermer të apasionuar të cilët kanë përqafuar risit e shkencës në kombinimet e plerave inteligjent. Madje, ka fermer të cilët po bëjnë edhe eksport të perimeve apo frutave në vendet e zhvilluara evropiane. Ne do të bëjmë një udhëtim në skajën më jugor të Shqipërisë për të njohur me vëllezrit Kote, të cilët prej 2 vitesh po aplikojnë plerat inteligjent tek agrumet. Jam në skajin më jugor të Shqipërisë, në një vend ku syri të sheh vetëm agrume. Ku ka më shumë agrume se banorë të cilët e kanë kuptuar fuqinë e klimës të tokës për një prodhim të mirë. Gati 700 hektar tokë është mbjell vetëm agrume këtu. Agrumet janë bërë burimi kryesor i familjeve në fshatrat e Konispolit. Në çdo fshat të Shqipërisë, njerëzit priten në mënyra të ndryshme, por unë jam në një fshat ku të presin me një dek të madhe me mandarina. Da provoni e juve, mos keni frika korona. Se ju vitaminën C këtu e keni me shumicë, po? Po, pa tjetër. Për gjithë shqiptarët, kudo. Duket mandarina mirë. Seriozisht nuk ka njëri me korona këte? S'ka pasur? Jo, sigurt, jo, asnjë rast. Në gjithë fshatarët e Konispolit? Po. Wow. Besoj nga që hanë mandarinën. Ndoshta mund të dikoj. Vitamina C, thonë. Vitamina C edhe vitamina D. Po, portokalle dhe mandarina është, dhe limona. Qëni dhe qa prodhimi mirë që kemi si vjetë. Dhe plërat që kemi përdorë, plërat mira, me Entek, me plëra cilësore, edhe malli u ka bënë më i mirë. Enteku jep rezultat më të mirë, rritë kokrën më mirë, jep ishë më cilësore kokra, dhe më të ëmbla, më të mira. Ndoshta ju ka qëlluar, kur keni blerë agrume,
dhe fruti është dukur i çuditshëm. Lëkura e ndarë, pjesa e brëndshme pa lëngë, dhe kjo e ka një arsye për të cilën sot ka zgjidhje për të gjithë fermerët. Arsyeja natyrisht është mënyra se si ushqehet bima. Plerat inteligjent bëjnë pikërisht të mundur që bima të ushqehet për aq sa ka nevojë dhe kur ajo e ka të nevojshëm ushqimin. Dhe nëse ndodh që agrumet të kenë shije të çuditshme, të jenë pa lëng, lëkura të ndahet shumë nga pjesa e frutit, kjo ndodh pikërisht nga përdorimi i plerave jo cilësor dhe pa mas. Në një kokrë në tek përfitojnë shumë gjyra sa asin, cilësin, peshen që ka pema dhe shëndetin e pemës. Do më thënë i ka të gjitha përmbajtjet brënda. Thonë që është ndryshim, është sinata me ditën me plerat e tjera. Fushat me mandarina në përfshatrat e Konis Poli tashmë janë të njohura për të gjithë shqiptarët, por unë jam strukur në një plantacion gjigant, bëhet fjalë për 5 hektar, ishtaracat e dikurshme në kohën e diktaturës, të cilat i ka Vangjel Kote, i njohur si një nga fermerët që bën çuditëra dhe didit se cila është çudia këtu. Shikojeni mandarinën, ajo flet vetë. Në një pemë dek që thyen plot me fruta. Cili është sekreti? Shërbimi i mirë, pleu i mirë inteligjent dhe pasioni, pasi kjo familje e ka të trashëguar në breza kultivimin e agrumeve. Unë një vit nuk përdora plera të gjermane, se përdorëm plera serbe, do më thënë, me qësë malin e shesim në Kosovë, por rëndimendu i vajtë gjithë për gjithë. Përse këto gjermanet nga kanë dhe rezultat, si i shikoni dhe vetë, i përdori, do më thënë, para lullëzimit. Para lullëzimit? Edhe pas lullëzimit. Këto plera, do më thënë, e marin shpërbëhe në tokë, do më thënë, avash avash, do më thënë, bima e merë pak e nga pak. Edhe ti hedhës plë tepër, nuk e djek bimën, se e merë avash avash. Ish rezultati i produkteve Eurochem, cilësia maksimale, prodhim maksimal. Dhe prandaj ne nuk heqim dorë nga Eurochem. Më inteligjente se sa i thonë. Me këto pemë ne kemi marrë, kemi arritur që nga produkte Eurochem kemi marrë dhe mbi 200 kg. 200 kg një pemë? Po. E veçanta e këti plantacioni të mbjell me këtë frut kaq të mrekullueshëm dhe të shëndetshëm, por edhe të bukur natyrisht, është se ndodhet poshtë malit të Miles. Dhe Vangjel Kote është ai person që i ka hyrë këti mali me këmbë duke e zgjeruar vit pas viti këtë plantacion. Bujësia është një fushë shumë e vështirë, ndryshe i thonë shtëpia pa qati. Gjithçka varet nga natyra, e me gjithatë. Banorët e Mursis ja kanë dalë që këtë prodhim ta shpëtojnë. Një proverb i vjetër thotë, nëse bën plane për një vit, mbjell grur. Nëse bën plane për një dekadë mbjell një pemë. Por, nëse bën plane për gjithë jetën, eduko njerëzit. Dhe AgroBlend, e cila ka sjell këto plera inteligjent, po bën pikërisht këtë gjë. Sepse fermerët duhet të trajnohen edhe në mënyrën se si të përdoren këto plera me qëllim që bima të marë atë që i duhet. Ne do të bëjmë një udhëtim drejt Koplikut, ku po trajnohen fermerët e asaj zone të cilët shquhen kryesisht në kultivimin e bimëve medicinale. Fushat me lavandul, sherebel, janë gjëja më e bukur që has në zonën e Koplikut.
shpesh fermerët mbledhen bashk për të konsultuar me agronom për risit e plerave inteligent. Nitrofos ka shpërdor për shërbenet e vitit parë, ato që janë rritje, edhe vitit dytë, me i dozë 50-70 kg për hektar. Nësa u të kune kene përdor 100 kg për hektar. Onë pozitive e para nuk e djekbimin. E dyta që është më kërësua nuk lënë vete toksike. Ku e keni provuar? Bëme analizit laboratorë, kene laboratorë shumë fëqishëm në mërë. Këtu? Bërë në mërë, është inxinjire kemiste. Që i bënë analizët. Në bëmë e pashme të toksike, zëtira është i lidhën me Amerikën me eksportin. Edhe i blokohet kondinirin në nadje. Me gjithë e viti ka qenë shketer, tyshë në prill, këtë tokë nuk është më për ujë, por gjithë e si rëzatët ka qenë shumë mira. Edhe në mëngesë lakshires, rëzatët ka qenë mira. Edhe në mëngesë lakshiret, me këta ushqyës. Atë vlerë ka e që nuk shpërbohet, rrinë dhe 90 dit i pas përbëm, dhe në tërë muaj. Që thua? Pa, pa. Pra, rarë prashi, ushqimi është aty. Ushqimit. Ajo është kryesore për këta. Dhe në momenti që merë, që shiu, bima e merë. Për mua këta janë gjatë zakonshme. Unë kam rreth 150 hektarë me bimë medicinale. Ka 10 vite që kam tokë të mjelon, edhe kanë lanë shumë efekte. Oreo Tech është, që do më thënë, jep rezultatin, më mirë se gjitha produktet tjera që përdorin për bimë medicinale. Ka lënë sasi, do me thënë? Ka lënë sasi rreth 60-70% më mirë se pleherat tjera. Nuk lënë betje në tokë, sepse ne kena bo analizat bimës, edhe kjo të rrejtë 100%. Nuk ka mbetje në bimë medicinale. Në përpara kena përdor plera tjera, po tani kena përdor këtë UTEK. Kjo ka rezultuar se në këtë fatësirë, do me thënë, ka lënë rezultat. Në është ple shumë i mirë, nuk lënë mbetje. Agroblend, çdo herë në zona të ndryshme, bën takim me fermerët për t'i njohur me risit në fushën e plerave inteligjent. Agronom të specializuar informojnë fermerët për çdo formulë që i duhet një kultivari të caktuar. Informacioni është me detaje të hollësishme. Fermerët e mençëm janë drejtuar këtyre plerëve inteligjent, Entek, Nitrofoska, Urautek. Dhe detyrimisht, për shembull, ku merret rendimenti më i lartë, automatikisht edhe fermeri merr fitime më shumë se merr në plerat e tjera të zakonshme. Ushqyesit inteligjent, Entek, Urautek dhe Nitrosofk të çojnë kudo nëpër Shqipëri. Dhe këtë herë, ne do të udhtojmë në një tjetër fshat të largët, në Drithas të Korçës. Siç ka dhe emrin këtij fshat, këtu tokat më së shumti janë mbjellë me misër. Kallëpin shumë i mirë. Edhe kallëpi më atë edhe kokra më e mbushur me sakt. Kallëpi me 18 reshta edhe 45-50 kokra për gjatësi. Ka një rendiment më të mirë nga vitet e tjera. Me këto kushte që kanë qenë si vit, falë rezultatit të pleut, i kemi këto, se do ishim më keq akoma. Sepse s'ka qenë thatësirë në fakt. Ka qenë thatësirë e madhe. Dhe falë pleut. Falë pleut e kemi këtë rezultat. Lëm fshatin Drithas të Korçës për të shkuar drejt Sarandës, në fshatin 6. Një nga fermerët më të mëdhenj të Misrit, nafton për të parë prodhimin e bollshëm që ka marrë, fal përdorimit të plerave inteligjent. Unë kam gati rreth 100 hektar tokë, që mbjell në Misr. E zakonisht mbjell farën Pioneri, e përdorë plerat UTEK. E plerat UTEK janë plera që sot janë më të mirat në treg. Ato nuk shplajnë kollaj nga shirat e shumë, edhe ushqen bimën gati 2-3 muaj i rresht. Suksesi i përdorimit të plerave inteligjent
na çon edhe në një ullishte model. Ndodhur në fshatin Buzmaf, të zonës së Malakastrës. Prodhimi i kësaj ullishteje shkon për eksport në vendet e zhvilluara evropiane. Ika për 15 vjet ika në Greqi, vajta punova me ullishte në Greqi, këtë zanat mora, edhe u këteva në vendin tim mbolla ullinjë. Kemi për 4-5 vjet që përtojnë vetëm për plejën tek, se na e kemi parë në Greqi, e shi ardhë në Gjermania, edhe e përdorim këtu, e gjithë sa vjetë e morëm Greqi, dhe ashti po e marim këtu, se e kemi këtu, në vend. Na ka dhe në rezultat më shumë. Pema është me e mirë, e shikon që është me e mirë, se ka plot plera po gënjejnë, që është pleu mi mirë. Këtu ullin të tu nuk i lë njëri të bje në tokë? Ja, ja. Shkojnë dëri në Itali? Në tërë vendin e Evropës, jo në Itali. Tërë vendet e Evropës, për t'jane i shkojnë tërë vendin. Ulliri i Buzmadit shkojnë në Gjermani. Të gjithë ata fermerë që e kanë provuar gjithë vitin e parë, nuk kanë hequr dorë, në marrin vit për vit. Në fshatin tonë këtu ku pruri shkëlzeni ple, e filluam, rastësisht, duke marrë një sasi të pak me 5-6 kuintal, ku arritëm deri në 3 tonë, deri në 30 kuintal, 25 kuintal. Fermeri shqiptar tashmë ka në dorë produktin e duhur për tokën dhe bimën. Agroblend, kompania që i qëndron pranë fermerit, që nga vitin 1993, çdo herë sjell në Shqipëri plerat rrisi në fushën e bujqësisë intensive. Plerat inteligjente Eurochemit, të sjella dy vitet e fundit, garantojnë produktet të cilat po pranohen edhe nga tregjet e vendeve të tjera të zhvilluara. Agroblend, në sloganin "Gjithçka për fermerin" dhe gjithmonë pranë fermerit, mbetet partneri më besnik i tyre.